Janë elementet më të rëndësishëm që bëjnë që një njeri të jetë qenie e tillë dhe që ka bëjë me personalitet dhe të bëjë diferencën nga kafsha, por kufizimi që është bërë jo vetëm fizik për të burgosur apo për të marrë peng, por edhe për të marrë mandatin që kisha, por edhe mandatin si drejtues politik I qarkut të Elbasanit, dhe për të më privuar nga pasioni im I madh, duket që është po themi një jo vetëm privim, por një mungesë e madhe. E shihni besoj që zoti Saliani po na thon që duhet të nxitojmë, edhe në këtë cicërimën e zotëve na thuaj një rezultat. Pra na jep një parashikim për zgjedhjet parlamentare të 2019. Ju vetëm të toni lirin për pak muaj, ju e dini që pavarësisht ato zyrtarë nuk I punë shumë. Edhe prandaj jam këtu, nuk I nështrohem vullnetit të qeverisë, qofshin në burg apo jashtë burgut. Kështu që vazhdoni me qetësi dhe çdo lloj pyetje që keni do ta shterojmë. Ajo që është e rëndësishme është që të fokusohemi tek mesazhi. Dhe mesazhi është ky: vota masive, votoni, pjesëmarrja në votime në këtë zgjedhje dhe tejkalimi I gjithë të deformimit të vullnetit zgjedhëve që I bëhet këtij procesi është ilaçi për të shëruar Shqipërinë dhe për të bërë Shqipërinë një Shqipëri të jetueshme për të gjithë. S'na dhe parashikim tani. Lëre retorikën politike. Një parashikim dhe çfarë ndodh edhe këtu me votat në burg, ë? Ju besoj keni qenë. Se ju pak më herët që kishim edhe skema aty tjera me radhë. Ju besoj që keni qenë në zgjedhje të tjera, unë asnjëherë nuk kam thënë paraprakisht se si del rezultati, por kam fituar. Kudo ku kam fituar, jo vetëm në debatin publik, por edhe në zgjedhje në ato që kam marrë përsipër. Dhe prandaj jam edhe këtu. Këtu unë jam I kufizuar, pra nuk kam mundësi kontakti me persona të tjerë, e kanë bërë edhe këtë kufizim që të mos kem mundësi kontakti me persona të tjerë. Ju e dini që kudo në botë të burgosurit përgjithsisht votojnë për opozitën, në Shqipëri në masë të madhe në çdo zgjedhje me mbi 90% votojnë për qeverinë. Kjo tregon për po themi demokracinë edhe për të gjithë habitatin se si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri. Do dalë zoti Saliani me leje, në qenë se në fushat afatin dëgjoj. Me qenë se më pyetët, lejet janë bllokuar për gjithë burgosurit një ditë përpara se unë të merrja leje, sepse duhet të dilja në mars, në prill dhe në maj sipas ligjit, për shkak se kanë kryer gjysmën e dënimit dhe ndaluan edhe pjesën e marrjes lejes, ashtu siç kanë ndaluar po themi të gjithë aktivitetin tim politik. I shqetësonte qeverinë edhe kjo pjesë, pa diskutim që pas zgjedhjeve të drejtat që dekojnë me çdo qytetari do t'i kem edhe unë, ashtu siç pasi të dalë, besoj që do t'jem edhe më aktiv në lidhje me aktivitetin politik. Unë kam të një pyetje të fundit, në Top Story kryeministri Vladimir Zoti Rama tha që nëse ishte pritur dënimin tuaj, a keni një përgjigje për këtë? E thashë, ky është një dënim politik, është një akmarrje personale, është përdorimi I drejtësisë për interesa personale të Edi Ramës, nuk doja ta përmendja atë, por në përgjithësi njerëzit paguajnë në cirk për të parë Shimbazet. Është I vetmi Shimbazet I cili del nëpër Shqipëri dhe jep shfaqje në gjithë turmën që mbet për të bërë sikur të qeshin ata me këtë. Pra është thellësisht dhe qartësisht një kryeministër I cili mendon që njerëzit janë të gjithë kamje, që I nështrohen vullnetit të tij personal të gjitha institucionet e Republikës, por nëse ne kërkojmë një Shqipëri ku I nështrohen në rregullave dhe ligjit, Edi Rama ka ndërtuar një Shqipëri ku I nështrohen ose autoritetet e vullnetit të tij personal, ose atyre që kontrollojnë Edi Ramën, që janë vullnetit të bandave që siç e shihni në gjithë Shqipërinë janë fushat për Edi Ramën.